përcyen vajzat, e meritojnë një karikaturë. E meritojnë. E meritojnë. Ja, kështu kërcet e Gjemi dikur, a? Ha, yeah? Gjemi, ja, kështu kërcet e dikur. O mos me të njëri karikaturën, po në timet. Oh. A, Juli, cilën mask ke marrë? Pra bie poshtë shpreja njëri me dy fytyra. Futet në trek shpreha njëri me nëntë fytyra. Po mua pse më shkel, se kuptova. Më falë, të shkela, po desha të thoja një gjë, mos ta merrin vesh të dyja, prandaj të shkela. Maskat që përdorim... Po kjo paska goxha, paska shumë. Jo, këto janë maskat e politikanëve, më thënë drejtën, se këta, ata i përdorin. Ne s'kemi maska, ne një këte kemi lej thaj, që si jemi rrudur. Ata ka një pa rruda, një me rruda, një me botox, një pa botox, një të mirë para zgjedhjeve dhe një të mos përfillse pas zgjedhjeve. Ja, monitorimet, dashur miq, ndërkohë që në Juli vazhdon numëron maskat e politikanëve. Po tjetër ke arrur ndonjë tjetër? Ke edhe ti një maskë, Gjemi? Unë? Po. Kam një maskë plotë. O, Gjemi, e di historinë e dosjeve? Nuk e di, por di që po fole për dosjet, të di gjithlandë. Po, kjo është historia e dosjeve. Fol për dosjet, ikin dritat. Dosja revanshi, dosja Toyota Auris, dosja Chopjat, dosja e Erben Dokës. Kemi një rënje dritave në studio, për besoj zëri duhet jetë në regullë, që unë nuk po ndaloj. Tani, mi jep një shenjë vedëm jam, apo si jam në transmetim. Mos fol për dosjet, vin dritat. Ciao, Ferzo. Jam transmetim, problem, ne po merim me ujë sot, po me sa duke dhe dritat kam problemet e tyre. Juli, hajde të themi laf të veshje. Hajde mi. Të shumë që më dha rastin, kjo është spamin që më kishtë më ngu dhe po e shioj. Kishtë e kofa ti kishtë e prisja ta shofë, se ka realisht ka shumë gjokë zbukë. Ua, po ti afro është më thush diçka të veshje për të më parë gjokësin? Ua, si që ka mundja njërë? Jo me jo, pa e pashtë e këtot për puthënave dhe prendaj thash. Qysh? Kjo është spamin që më kishtë më ngu dhe po e shioj, se ka realisht ka shumë gjokë zbukë. Gjoti. Mos fol fare, Juli. Mos fol fare se nuk të menaxhoj dot. Më fol, a më ke ftuar këtu ti mua? Po, të kam ftuar. Por të kam ftuar ti mos flasësh. Shumë bukur. Jo, një sekond. Po jo, si jo, se ta. Po jo, se nuk do të menaxhoj këtu. Nuk do të referoj tani, jo, më dalë. Ky momenti do gjejmë një moment tjetër për të rregulluar. Usho? Asht. Usho, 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 usho. Nuk e di, a mund shkojmë te slajdin të lutem. Po jo, një sekond. Të lutem. Gjem pash horoskopin sot edhe di si ishte Virgjeresha? Si ishte Virgjeresha? Shumë energjike. Ojna, ojna, gjithë lezet. Ne gjithmonë e marrim jarën jarën. Si? Ne gjithmonë e marrim jarën jarën. Jarën jarën, po sot ishit më jarën jarën. Po, Britsjapi si është? Britsjapi duhet jetë si gaforja. Si? Jarën jarën. Jarën jarën? Unë besoj që gaforja sot e ka marrë që me Tiron si themi jarën jarën. Mirë mi, Matilda, mirë. Vajzat janë pozicionuar në pozicion... Na, si dy shtylla të këtij emisioni, e kupton, ftap, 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 ftap. Ky ishte fiksi për sonte dashur miq, natën e mirë nga unë. Si do pish pak Elbarti? Oh, po patjetër që do ta pij. Marja do ta pij me ty se ty të kam mikën time të vërtet. Mbas 2 muajsh, po. Aq. Po do ta mjafton. Po pse çka? Unë dua të ftohtë. Un kam nevojë për kohë për të krijuar besim. A pa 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 pa. Kini vetëm një Elbar more Juli. Vetëm kaq. Mirë pra mishë të dashur, ju urojmë një fundjavë të mbarë. Natën e mirë dhe kalofshi mirë. Do të nga Juli, asaj kishte kohë. Qika, vazhdoni projektin të tuaj. Si po, ikim të nga Juli. I ku të dush, po. Ikim të nga Juli, apo ikim nga neve? Ikim nga neve.